I ismerinë është në antëshveve në ashtë të shumë isotëm integrohet madje dhe në kuadrin e kontakteve tona konstruktive dhe sot ne kishim mundësin që të flasim për mardhënje tona dy palëshe, diskutuam gjithashtu në nivel politik për një qështje shumë të nëndësishme që është përshpejtimi dialogu dhe bas të mardhëshjes që ne kemi pasur këtu në Shqipëri për 2 vjetësh, mardhëshje në parim që të kalojmë një kompromis në mënyrë që të vendosim marrëveshjen speciale për dërgimin e çështjes në gjykatën e Hagës, përsa i përket delimitimit të kufirit, por edhe të çështjes të shelfit kontinental. Mendoj se zgjidhja e kësaj çështjeje dhe zgjidhja e ligjit të luftës dhe dy marrëveshjet e tjera, që është njëra është për shmangjen e bisedave në kufi, por edhe mirëmbajtja e piramidave kufitare, janë ato që do dërgojnë një mesazh në komunitetin ndërkombëtar, që e drejta ndërkombëtare dhe e drejta ndërkombëtare e detit është ajo që përbën bazën për zgjidhjen e të gjitha diferencave ndërshtetërore. Por gjithashtu mendoj se duke bërë një qasje të përgjithshme, ajo kjo gjë do të hapi një kapitull të ri, të madh përsa i përket raporteve tona reciproke. Dhe do doja të thoja se ky mesazh është shumë aktual. Është veçanërisht aktual, sepse fatkeqësisht kanë bërë shfaqjen e tyre dhe manifestin e tyre disa anashkalime përsa i përket të drejtës ndërkombëtare në pikat të ndryshme të planetit, pavarësisht faktit se gjendemi në shekullin e 21 dhe ajo që është më e dukshmja dhe më evidentja është pikërisht sulmi rus në Ukrainë.